përshëndetje dash miq, mirëseerdhni në kanalin ton. Unë jam Kristina dhe kjo është Mami Kristinës. Okej. Okay. Kanali jon në YouTube nuk ka një intro, dhe për këtë ka fajin mami. Por, ne ta kemi një intro së shpejti. Por sot do të fillojmë një vlog. Pra vlogu i sotëm do të jetë se si ne i zhvillojmë videot për në TikTok. Që jemi në hapat e ratës. Dhe në vazhdim. Tani mu sa më rova gjithë parë të videos dhe tani të shkoj të ndërrohem dhe ju të të shikoni video në plot. Me kuriozitet, shikoni si të transformojt Kristina. Tani jemi në kërkim të tualeteve. Se të unë do të ndrohem që të bëj transformuj në videos. Shtu që jemi në kërkim të tualeteve. Tani gjëja me thjeshtë që t'ju ne të ulishim në kafe dhe të pini në gjë dhe unë të ndrohesha, por buxheti jo është i kufizuar. Dhe po e mbaj pa kamerën poshtë sepse ai gjatë xhiroja është aty dhe nuk dua që të hasim probleme, kështu që po xhiroj në fshehtësi. Ciao. Unë tani do shkoj të ndrojmë. Ua, që nga dita e librit. Libra. Gjitha thesarin tim. Shihemi kur të ndrojmë dhe pastaj të vazhdojmë video në radhës. Ne jemi tek thesari i Kristinës, ku ka shumë libra të bashk. Nuk jam një super mjë. Por që sot unë nuk kam ndërmend të shpenzoj asnjë shëndar për libra, sepse jam mërzitur me Kristina, se Kristina thjesht i ble libra dhe nuk i lexon. Dhe është e dënuar në fakt, deri sa të filloj të lexoj libra, nuk kam për të bler asnjë libër tjetër. Kështu që filloni të komentoni dhe ju ndonjë fjalë që kjo vajzë të filloj të lexoj libra jashtë shkollor, se lexon vetëm ato shkollor. Tash unë, më fal, unë kur kam kohë të lexoj libra? Ma thoj pak. Unë nuk kam kohë të ha bukë. Mjafton 30 minuta në ditë që të lexosh minimumi 10 faqe. Unë 30 minuta vi në shtëpi dhe ikë prapë pastaj. A çe kam unë? Tash, dole pak se po ecim, po s'pëtim ku po ecim. Dhe gjemi pa tjetër një banjo. Bile dhe... Tash, me këtë ndryshim që s'ta për bërë a unë, mund në akuzoj në parë për vjedhje, sepse më kam bërë një ndryshim total, që nga flokët, tek veshja. Si? Që qëpëse jemi komisariat, nuk është do ju të di. Kam frin shumë erë, kështu që nuk e di qëpëse të gjojnë, po ne të vazhdoj me video. Dhe... Do të vazhdoj me video në tjetër. Pra, së të shë djelë. Dhe ne kështë të gjopim dhe ditë djelave. Mos haroni të futin në TikTok të shikoni video që po realizon Kristina. Në fakt sot nuk do realizon një video, po do realizon një disa video. Disa video. Por që koha asë se na premton shumë. Kemi shumë në avantaj, sepse më frujë shumë e erë dhe nuk është djel që video të dalin me ata cilësin e plot. Që të doja unë shumë. Por prap, po mundohemi. Kështu që është që jemi tek... Kështë jemi prap, duke unë është prap. Zite e sot më do jetë, unë do vishëm dhe zhvishëm, do vishëm dhe zhvishëm. Në më pasi shkëm të hajmë një kre, por se... Nuk e dio, do shkëm në shtëpi. Edhe kështu. Dhe ja ku jërdëm të këvëndi që do të këvëndi. Një, nuk ishte këtu, për gjithë si është atje. Që nga të gjatë që po pastrohen. Që Allah nuk janë të kaj vëndi që ishme. Po, aty ja, bravo. Dhe nuk e di pse po gjëra gjë po. Un po gjëra e publikum. Shepa një dy gjazë aty. I sigurit në shajnë kur gjëra. Oh, e, nuk me ndresëm. Këtu ma. A për ishte atje kosi. Shë nga atje kosi, jo. Përse nga i lëmë gjëra të këtu? Jo, nuk mund të lëmë gjëra të se zgjëti unë pasaj të kumbi 50 që kumbi 5.000 lekshe. Ma me tim që parë deshi humbi lekët, këshu që po thë të lëmë çantën në përstola. A është të rëzika?
kështu që un po vazhdoj me video dhe takoj me përsëri. Atëherë ne mbaruam video, bëm 2 video deri tani dhe unë ndërva prap dhe jam gati për video tjetër, por derisa të bëjmë video tjetër më mori uria, kështu që jemi ulur në një vend këtu. Edhe do kam diçka. Ja, kur më vjen prosin do t'rregoj çfarë mora. Dhe po pi pjen time të preferuar. Po. Të s'ti më mori vau. Jam vajzë. Pi vau. Edhe kështu, kurse madama mori... Erdi dhe porosia, sepse mami në mori dikush telefonin, morën të punës, kështu që duhet të fliste. Dhe nuk kisha me çfarë të filmoja. Morëm një pizzë. Oh. Morëm një pizzë gjysmë djavola dhe një gjysmë tona. E bëft mirë. Në gjene më skandalozë të mundshme nga ajo pizzeria atje. Skuam tek punkarti. Do një video atë. Edhe tani, ku po shkojmë? Nuk e di. Ma më shumë. Edhe nuk e di ku po shkojmë, me të drejtën. Po ndjek të ardhmë tipe. Edhe kështu. Më thoni dhe gjithashtu, do të bëj këtë fëqia para më mia. Më thoni gjithashtu se çfarë video do të shikoni. Do të shikoni challenge, vlog, haul. Q&A. Më thoni çfarë do të shikoni që të kemi video në ratës. Edhe mbas punkartit nuk kishim ku të shkojmë tjetër, kështu që u kthyem në shtëpi edhe në errësirën e ditës. Po ju them që ta mbyllim këtë vlogun. Se ka vatu goxha. Kështu që se vidi video radhës.